Am unë kam tregua atë japonezin që ka bërë motorin, nëse i kujtohet. Ku ka shumë Gjermani, pi Japonia në Gjermani. Keni haru, sigurisht. Keni në internet. Jo Honda. Tjetër. Keni internet. Ngojnë e përsëri. Ai nuk ka thonë së mujë. Ka thonë në zgudzoj pa mësu me prodhu motorin, jo me montu. Me prodhu, pjesë. Se me montu e ka marrë një motor të vjetër dhe ka demontu. Ama, tash ato pjesë duhet me ditë mi prodhu. Se ka mësu me pas defekte, sen. Edhe e ka mësu motorin si montohet, po edhe si prodhon pjesë. Edhe ka shku te prandori i Japonis, atëre ka shkru motorin me punu, ka thonë, kjo është muzika ma e kanëshme që e kam dëgju një jetën time. Jo si shqiptartë, natën e vitit të ri, ketë programet i gija, ka 10 satë muzikë, 150 këngëtarë, 200 këngëtarë janë botë e shqiptartë. Nuk është ma shumë të që kemi nga këngëtarë në botë, nuk i dija kanë, apo dhe popu i tjerë. Biznisi ma i letë dhe ma shumë që kësillë para. A i ka thonë, kjo është muzika ma e kanëshme që kam dëgju, punë e motorit. Kër të vjerë një shqiptar që ka bo inovacion në shkencët, a i duhet me meritu të gjitha lavdët edhe meritat. A zbohat kjo ma betë, pëse se na themi smuj, qka muj me kontribu une? Pa çfarë do bie kapi punës teme? Jo. Të gjithë na që këtu qemi në xhami, të gjithë na, nëse e vendosim, se cili për vete, më u bo ma i mirë, nesër se sot, veç e kratë, jo ma shumë, nesër me bo një punë ma shumë se që e ki bo sot. Filon ndryshimi. Ama, e dini që ka themi na? A bo, që unë e me lezu. Unë e që balë që po vinë dërës, po gëjë dërës, ta është që të kush në të zëjë. Jo, ti dush me lezu, ti, edhe ti, dush me lezu. Nëse do në me ndimu këtë fejë dhe këtë popullë, këtë vend, plak jam. O, që po, me syza, besë me gjithë unës, se po shofi, edhe plak të je me syza, dush me lezu. Ska zgjidhje tjetër. Nuk ka zgjidhje tjetër. Më kanë që ka, ska. Edhe na gjithë këtu, mundemi me bo ndryshimet më dhoja. Sot e vendosë për nesë, më sthuj smuj, më sthuj, qëfar do të ketë dobi për i punës teme, edhe më sthuj se, une jam i pa aftë me dhonë të një kontribut. Se cili për neve ka mundësi me dhonë. Andaj, nuk mundem, është në nëshmimi vetë vetës. është shikim ndaj vetë vetës me ofendim. Allahu Dhu Gjellalu, si kurse përmena pak me herët, të ka dëllu për këtë krijesave. Të ka ndërtuar ty me dorën e vetë, special. Pastaj, të ka dhonë diturin për dijes vetë. Pastaj, këtë me laqet i ka shtimet bosejsh dhe ty. Pastaj, të ka dhonë shpirtin që se ka kur kosh për krijesave përveçteje. Pastaj, të ka dërgu për nga mërtë. Pastaj, të ka dhonë liber. Pastaj ti ka qu me laqet me trujt, pastaj këtë gjithësin e kalon disponimin tanë, dhe ty ta kalon amanet me qu për para këtë punë. Ti s'vunë është, po si më s'vunë është ti, kush, a Kalia, a Gomaria, a Lopa, ti e njeri. Ti dush me esë këtë punë për para,